Përshëndetje të nderuar teleshikues të Akrolis TV, do të jemi këtë të martë në Kuvend. Kësaj radhe kam sjell 4 personazhe, si çdo të martë duke sjell dokumentar, por ribëj edhe një herë ftesë për ata që kanë dokumentare nëpër zona të ndryshme, sidomos zona e Lezhës. Sepse realisht unë më shumë jam duke sjell nga Mirdita, janë shumë gjëra që kam punuar për vite. Kjo është arsyeja që i sjell këtu dhe duket sikur ka më shumë ajo zonë. Por është diçka që do të doja vërtet nga gjitha zonat tjera, dhe sidomos nga zona e Lezhës. Njëkohësisht unë do të angazhohem dhe vetë në për speciale të ndryshme, kudo që të më referohen modele të mira, shembuj të mirë, fshatra që kanë kolorit të veçantë, tjerë me radhë, si përmarrje gjithashtu, unë jam gati që të vi dhe të punoj speciale të veçanta, dal nga dal do të mësojmë edhe të ri që ne dhe ata të bëjnë pikërisht reportazhe dhe speciale të tilla. Çfarë do kemi këtë martë? Kam sjell një aktivitet nga Shkodra. Shkodra, ndër të tjera, ka të përmendur karnavalet e Shkodrës. Janë shumë interesant. Ai që i drejton dhe që prodhon pikërisht ato që përdoren për karnavalet janë të jashtëzakonshme dhe kanë tipologjinë e Venecias dhe është Mond Angoni. Para një viti kam bërë një reportazh të zgjeruar atje, do ta sjell të plot të reportazh dhe bisedën që kam bërë me Mond Angonin, që është nga më të mirë që ka Evropa, jo vetëm Shkodra. Është gjithaj atraksioni që ka aty, dhe kam bërë një pyetje dhe përgjigjja e tij ka qenë shumë interesante, se I them sa vizitohet ky vend, dihet që Shkodra si atraksion më të vizituar, mase këtë vit ka patur edhe në Shqipëri, është Kalaja e Shkodrës. Dhe pas Kalajës së Shkodrës, I dyti vjen pikërisht qendra ku ai ka produktet e karnevaleve të Shkodrës. Ndiqni bisedën me Mondin dhe gjithë mozaikun që sjell pikërisht ajo që ai drejton në Shkodër. Sot jam në Shkodër. Në Shkodër për të ndjek karnavalet. Në fakt gjithë shohin sheshin çfarë ngjet atje. Pra shohin sheshin çfarë ngjet kjo bashkia me radhë rrugëve të Shkodrës. Shkodra me histori të hershme të karnavaleve vjen pikërisht nga duart e një mjeshtri. Ai është një mik I imi. E kam pas të ftuar para 12 vite në emisionin tim Dimension në Lezhë, me Plusi, Edmond Angoni. Dhe do të futim brenda të takoj Angonin ka 12 vite pa taku, po më shkoi mendja që ky njeri që prodhon maskat veneciane, me siguri është dora e tij në Shkodër për atë gjë të mrekullueshme që punon një nga atraksionet më të mëdha turistike që ka Shkodra dhe Shqipëria. Futim brenda të shohim çfarë. Tani u futëm këtu tek salloni I Mondit, si çfarë mrekulli është. Piano e vjetër, piano fort. Do të bisedoj pak me Mondin pasaj, është një mrekulli që ka bën Mondi këtu. Me Mondin e pa në fillimin që në hyrje, Mondi pas ke bërë një mrekulli. Pas e bërë vërtet një mrekulli. Tani kjo këtu, kur e ke fillu këte? Te lloj ndërtimi do të këtij lloji atraksioni që është I veçantë në Shqipëri. Kjo është unikale jo vetëm në Shqipëri, po dhe në botë për sa I përket arsye se trajtojnë maskën veneciane si vepër arti. Jo thjesht si maskë në utilizimet të rëndonë në gjiro. Çdo njëra është pezzo uniko që ka vlerën e një vepre arti. Edhe kështu u bën gati 28 vjet aktivitet në Shkodër me këto lloj prodhimesh, shkojnë me to në Venecia dhe gjithë botën në pikat më atraktive që shesin artikuj luksi. Më thej gjë që si atraksion turistik pas Kalajës së Shkodrës është kjo e vizituar nga të huaj dhe vizitor të brendshëm? Në sezonin sezoni është një atraksion turistik, është I dyti pas Kalajës, krahas Marubit, edhe kjo është
një pikë vërtet atraktive se duke filluar që nga muaji maj në vazhdim dhe në tetor kemi pothuajse gjitha agjensi turistike në mezën e Shqipërisë, të cilat bien në autobuse me turista në kështu. Po, një mrekulli. Shumë pak bëj një gujit vogël bashkë. Do më shpjegosh pak ca gjëra për ata që na ndjekin? Po. Okej. Atëherë. Artikëllimi ka filluar me maskën klasike veneciane, që është komedia dell'arte, e njohur gjithësisht në botë, por veçanta e tyre, siç u thash, është që e trajtojmë si vepër arte dhe ne kemi dhënë ulën e venisazhit pavarësisht se karakteret janë të njohura dhe janë venecianë, duke evoluar pastaj nëpër vite, duke bërë maska të tjera për arredim shtëpie, për pavarësisht se kanë tipologjinë e maskës, por mund të përdoren edhe lirësisht si vepër arte për shtëpi, si vepra unike, për ballo të ndryshme që janë këto, për karnavale të tjera. Okej, vazhdojmë para. Për shembull, harim ato janë të cilat ju fola, si vepra të veçanta. Çdo njëra ka historinë e vet, për mua janë gjitha të dashura, janë krijimet e mia, kështu që e rëndësishme për të tekstuar është që nuk ka dy njësoj, duke qenë të veçanta, ne jemi fleksibël, ndryshojmë për ditë ngjyrat, atmosfera është shumë relaksante, si për mua që krijoj modelet, ashtu edhe për punëtorët të cilët punojnë me pasion dhe me dashuri. Jashtëzakonisht bukur. Tani, ti bën dizajnin e këtyre? Ti e bën dizajnin vet? Unë bëj gjithçka, unë bëj dizajn, unë e dizainoj, unë e përfundoj si maskë, pastaj e mbi atë model punojnë punëtorët të cilët kanë drejt sipas aftësive të tyre të ndrojnë diçka po diçka të vogël, pavarësisht në ngjyrë, pa ikur. Shko, bëj një pyetje vetëm këtu, se po të hym gjithë tu është një mrekulli, apo me t'ja u jap pak shikuesve ta shohin çfarë mrekullie që është. Okej, unë për vete jam i mahnit në kjo punë e mondit. Kisha dëgjuar, kisha fol në emision me mondit, po nuk e dija që është deri në këtë lloj klasi kaq të lartë, domethënë kështu. Po paka shumë sa maska janë këtu. Po të marrim kështu dhe gjithë punimet që lidhen. Këtu gjatë viteve janë krijuar rreth 1700 modele për 1700 modele. 1700 modele për 28 vjet. Pastaj provoj ato me ngjyra të ndryshme me kështu, ka një pafundësi. Mirë. Domethënë, cili është raporti jot me Venecia? Po ne këtë lloj maske që ju shihni këtu, kryesisht e eksportojmë në Venecia. Po. Kemi dyqanet tona. Që janë ku janë dyqanet? Pikat më kryesore të Venecias, duke filluar që nga Ponte di Rialto, duke vazhduar në Piazza San Marco, në vendet më kyç të Venecias, dhe janë dyqane që dallohen lehtësisht se dallohet produkti, se sot për shembull Venecia është pak cheap në kuptimin se ka shumë produkt made in China, kjo është diferencë. Dyqanet tona bëjnë diferencën, se ne vazhdojmë të ruajmë traditën e vjetër veneciane të maskës së bukur artistike veneciane. Dhe tu ka vizitor Shkodran, ka shumë? Po, ka nga gjithë Shqipëria, nga gjithë Shqipëria vinë. Edhe unë do t'ju bëj thirrje edhe nga Mirditat vjen këtu, të kuptojnë artin venecian të mondit. Mondi po, duhet shoh pak shumë, dil pak këtu, që të kem në këtë sfonin këtu. Do më ke përdorë dhe orindite e vjetra me kështu. Këto janë të Shkodrës si modele, apo janë prap vinë nga kjo janë për punë si pasionuar pas artit, mbledh gjëra të vjetra kur takoj me to dhe bëj një koleksion. Edhe këto janë pjesë e showroomit. Tani, pyetja fundi që kam unë, në lidhje me Shkodrën. Shkodra e 3 ditëve të karnavalit kësaj radhe, kështu. Gjithanej është normal është dora jote. Shkodra është në atë trashëgiminë e vet sa i përket pikërisht festës të karnavalit. Këtë vit duhet pleksuar fal punës Bashkisë së Shkodrës dhe kryetarit të saj, i cili ka marrë me shumë pasion dhe me shumë përkushtim që të ringjallë festën e karnavaleve. Ajo ka vazhduar, tradicionalisht ka vazhduar vit pas viti, por ka pasur një ngritje të veta. Si vjet jemi në një
risi, jemi në një shkëlqim. Ai ka përgatitur backgroundin, ka përgatitur skenën, dhe ne kemi përgatitur aktorë me tojës dhe popullin me maska, me kështu për darkë të vestuar, dhe për të qenë një pjesë gjithë përfshirëse. Atë merita i takon kryesisht bashkisë për të ringjallje të maskave. Ne kemi bërë detyrën tonë, si gjithmonë. Okej, unë falënderoj shumë edhe mbetesh një nga artistët me simën më të lartë që unë kam parë deri tani në Shqipëri. Falënderoj shumë, e të uroj shumë suksese. Të uroj. Dinkas, se ka dy sot? Jo. Ka Inkas, ka dhe që vinë dhe këtu, Amerika. Indigenë dhe Amerikës, ka Inkas edhe Amerika, që e gjuaj unë. Se një ato është shumë e njëtë, si basë të kryo. Shire pak me në të shumë, shkruaj. Të shkon e gjenë të zezë. Flokët i kap, apo të dhe? Po, jo, këtu. Jo, se E kjo pika. Jo, është të dush. Me flokët e kompotoruga. është mirë të rastiko. Shumë, të rimirin, ndoson mirë, nuk ka probleme. Luis. Mamma, tu devi finire per lavare? Tu? Ci devi finire per lavare? Ado fest, ado hore, ty vendi o të najka, lot maska, karnavale, unë së dit muj me i pa. Ado fest, ado hore, ty vendi o të najka, lot maska, karnavale, unë së dit muj me i pa. Materiali i dytë vjen sërish nga Shkodra, po jemi në Bushat, në Ranz, fshatin Ranz. Dhe është Mikeli me cilën kam biseduar. Mikeli ka qenë punojës, jo them që është banor, po punojës e atij vendi aty të një kompleksi shumë të madh, gati 1000 lop, para 90-s. Është vendi ku Shkodra furnizohej me qumësht. Kam bërë një shëtitje në të gjithë perimetrin e kompleksit të lopët që kanë qenë aty, mënyra se si shërbehej, normal që tani janë në rënoja, por rrëfimet aty janë një farë mënyrë kujtesë edhe për vitet e vështira, kur qytetarët dilin që në orën 4 të mëngjesit me zanë radhën e qumshtit. Dhe qumshti vinte pikërisht prej aty, pra një vend që furnizonte Shkodrën me qumsht. Ndiqni një bisedë me Mikelin në ranzat të Bushatit të Shkodrës. Si quhet Mikel ky vendi këtu? Ranza Bushat. Në ranzat Bushatit. Është interesant, para sa diç kam prit disa nga ranzat që janë në Itali, i kam prit në Rosh. Ke shtëpia e lulëzimit, ke shtëpia e bardhë, si quhet në Orosh, edhe kemi kaluar ditë shumë bukur. Nuk e dija që do vinë ranzat, unë kam marrë për i dasën fatikisht, po takoj këtu Mikelin që është nga ky vendi këtu, pra këtu nga ranzat, je? Në Ranza. Mirë, po shiko ta çfarë, se unë po bëja bisedë të lirshme me Mikelin dhe më tregoj që ky vendi këtu ka qenë ndërmarrje bujqësore, Në marrë për shore, po. nga më të mëdhat që ka pasur. Pikërisht të lokali e kanë spitali i lobëve dhe këto ky vendi këtu. Spitali i lobëve, Po, këtu. spitali. Po ka i gjallë se kjo këtu,
Kjo Linit. këtu që do shohim, pra kjo Po, pjesa po, këtu, po. ka furnizu Shkodrën me qumsh. Shkodër me qumë. A më shoh pak e të shohim atë. Po, e, Hajde. Yes. Pra imagjinojmë para 9 vjetës po ka furnizu këtë Shkodra me qumsh, këtu. Të janë të shute. Gjithë monat e ushqimet. Ashtu po. Okej, këtu vitin këtu këtu edhe qumshi. Të tërgoj danë, të janë qenë gropat e jam lau urina. Po, këtu po shkoj. Ja, ç'a peshohi këtu? To Je i marri mend të peshorë që kanë qenë dikur në kod kooperative, normal busore. Ushqimet, hyrët e dojë, në fjallë, një mishta që ka një për milion Po lop. Po sa lop kanë qenë? Të janë qenë 10 stalla, ka i 100 lop. Në kanë, po të pak në 800 janë kënë. Pra rreth 800.000 lop që mbashtroshin këtë den. Dhe këtu hyte sana, një mishtet e tjemra, domethënë sa zetora vishin? Edhe 20 në ditë. 20 zetora në ditë kalorin këtu. Pra mendojnë ta tani nuk ka gjë, s'kalon gjë tash. Kalon gëgjë. Okej, hajde. Shqipëria është interesante Shqipëria, po duhet me pa. Duhet me pa. Edhe këtu kemi këto stallat, ë? Po, të janë qenë 10 stalla, tanë po, e rëzëvari, kjesë rëzëvari ujë. Rezervaj ujë. Atëra kanë edhe ja, e kanë një ujë për punë, në edhe shumë të me respetonë atë këtë. Okej, tani aty do ma tregosh. Kjo është shumë interesant. Jo, kjo është shumë interesant. Që janë zonë stalla, kam një mos të tërë, të lëvojë. Ja, stallat e vjetra. Janë shumë, janë një Po ka këtu duhet të jetë industri. Po. Industri e prodhimit qumshit. Modeli holandez. Model holandez. Holandez, po. Që pra modeli holandez atë kohë se lopët e Hollandës, ato a kanë qenë rasa e lopëve holandeze, ato që ishin shumë me gjinat të mëdha. Po. Edhe shiko, ai mirëshin me kështu me makineri që atëherë? Jo, se kanë mund në të. Ja s'ka qenë punë, po me dorë. Vetëm me dorë. Po maj mend që në zonë Ati ka vetë, ku e ndalë dhe që pasa halak shumë, tip sane që që pasa aty. Janë privatizuar. Pa ne, tani në Manchester, janë privatizuar, pa kuptoj. Tani ja, vim këtu, ja, kjo ka qenë një stallë e madhe, ha? Që si gjithë anë. Pensje kanë të gjithë, që gënë tjera të gjithë. Që ku janë Një se gjatë e ka, ajo, që ka stalla, që stalla, të janë gënë. 360 gradë ashtu kanë qenë stallat e famshme. Pra, rreth 1000 lop të racës holandeze që prodhonin qumsht me qunë Shkodër, do me thënë tani. Shiko, më thuj si manipulohej qumshi. Milej në qes? Mire, gjithë o gëmë vëllë, dhe vite makina, këto i thithë me qolë në vetë. Ku e didi? Në pikjanë, i do Po. Kanë pas bo një gjatë që për të mbledhë qumshi, një gjatë Po, madhe? të gjithë e thithë për në zorë, Pra thithi qumshi me zorë në atë kohë. Shqipër që më tregon mi Tash kemi. një mëj vetë të shqipe, që guatën shtallat dhe që këvarë dhe, këta kanë të isha, Po, prej atje. Në mëj, e kanë 10 janë. 10 stalla. Pra me ka 100 lopë mrena që mbashtroshin. Kjo është rezervuari i ujit, janë për gjithë të gjitha, më të rrinë aty. Këta në stallet kanë marrë ujnë, kanë marrë në të vjetë. Pasaj, po, Rezervari ujë. kanë pas vendin se ujit për me ti, po, ai sipër, Cili sipër? Ky sipër këtu. një kje, po, aja Ky kanë që janë po, sipër pra. po, aja kanë rezervuari ujit. Edhe furnizote me ujë Të gjitha një stallet, sistem. që ku janë, që tjetër, që ku janë, Ku është ajo? këta më 10 kanë 10. Edhe ajo, më tonë, po, pa e Që shoh. ku ka hoqë modeli atje, po, aja në prejtash. Ajo atje, po pse pa të vazhdu dhe ajo atje? Po, dhe që vite pista. Po, Se ku disa- cilat disa- pisë? Ku të thonë këtë pisë? Disa piste kanë të Qa pisë? Për çfarë në qënë pisë? Po, kanë të tokë. Pa ne zanë, da toga. Kanë të tokë. Po vazhdojnë atëherë, Diko të kanë të metri, që ku që kalon, që karame. Kjo për shembull, kjo këtu që ka gati si ka qenë. Po, që kanë në numër të i të në gjithë, ka dhe numër 4, 5, 6, Kanë pasë numër. 1, 2, 3, 4, 5, degë vjeta. Kanë numër të vetë, që vëtë, vëtë të tjetër. Edhe kjo, Që tjetër. kanë 3, 2, Po 5, kjo 3. pista, çam të e pista. Kjo vetë. I të janë shjallë që të gjithë, ka të Tu ushqimi. silleshin për Edhe, ushqimin. po, për ushqimin edhe me gjarë qumë, si ta në gëmullin qumë si do, kanë të tonë me rënë të përne. Po e tani, se nuk jam shumë i qartë tash për te. I mendon që këto stallat tu kanë mbaj Shkodër me qumsht? Po. Megjithatë, Por ka shumë fabrik, 3 hendit ka shumë boti. 3 herë ditë 3 shkote boti. hendit, makina Boti e qumshit, po. 3 hendit. Edhe furnizote pra, po shkoshin njerëz Fabrik qumshit, fabrik shumë pra. A, Po për shko- punun, po se për po punun i normal dhe gjatë, dite, po. me ato kanë qenë ato shishet, a ke parë shishet e Po, qiet po. që shkoshin njerëzit me rit në a ra, kanë fabrik qumshit. qysh në orë 4 mjesit me marrë atë. Po, edhe qumshit Ha? e E qumë. paketume. Po qumshi ishte i mirë qumshi? Po, to ka dalë. Ju që ishi këtu, ku e mërshi qumshi? Paka shumë sa vet Ne, në 200 tonë. në dyqen to. Po. Sa familje ka pas në atë kohë? Ranza? Atëherë kanë rreth 300 familje. Rreth 300 familje. Po.
punori gjithë këtu Të gjithë në be, moshat. në B. Po. Po tani, a kishte specialitet? E kishte mësuar fshati, e kishte kriju si specialitet, si model? Ky sektor për shembull kanë punu gjithë sa ka kanë sektori këtëne. Me Po. djalë i qumshtit. Po. Edhe sektor qumshtit kanë thonë bile sektori ta. Çu janë shtonë ja. Po. Që marrë me farëgjë të në ta punë të këtëne. E shumë bukur. Ky janë modeli të shish. Po, ky modeli. Po, shish, ja. Ja ta shohim si ja. E kanë pas kushte më, pas kushte lot. Ja kanë. Ja boni Ti një. jashtë tani. Ja pa boni qytetar komiteti ja vjen, ke një pjesë. Hajde Një prej 10 stallave, është tu, ja ku ushqimi e gjitha kështu. Hajde pak, hajde tani këtu të mos hyna më matutje. Edhe a u fushit dhe muzikë më. Ka herë love Ju kanë bërë muzikën me damën? Po ju kanë bërë sakë edhe Po, muzikë. pas radio. Çka hajde pak më këtu që ta mbyll tani me ty këtu se vajza nuk mund vjen këtej. Mikeli është në origjinë nga Puka. Po. Me çfarë vjen Pukës? I pari çuni. Po. Çuni, nga çuni. Dhe e rëndësishëm sepse në trungën tuaj ju keni një prit shumë përmendur. Po. Që për fatin e keq u përshkatuar Po, kohën e përshkatuar, regjimin komunist po. dhe i ka varrezat në varrezat e Ermajt. Mark Çuni. Mark Çuni absolutisht nga përfshirjet e ditur të maleve tepërme, edhe ju vazhdoni ta marrni atë kujtimin brenda familjes së tij. Edhe shumë. Çdo ditëlinje, çdo ashtu shkojnë edhe këtë bushti këto edhe aty në shkollë. Edhe Po dhe festojnë morën me janë zonë katolik. Këtë që a keni pari seminarist, një kanë që i pari seminarist Po. që u përshkatuar Po që pastaj. u përshkatua. Një prit i ditur, Shumë i përgatitur në të pa dalë për këtë. pa dalë prit, ka qenë shumë përgatitur. Pastaj më vonë po seminarit. Po. Po. Okej, për këtë pikë, për këtë gjë, për Mark Çunin, unë do të vi një herë tjetër enkas. Po me gjetë një më, të pëzhem një më. Po patjetër, në trungën tuaj, se më intereson Po trungën tuaj. pëzhem një në shumë. Gjithsesi pra, im të bën këtë muhabet, Po. ke një rënoj stallat. Po. Që është shumë i rëndësishëm. Po. Domethënë fakti që ne duhet tregojmë, Po. Po. duhet ta tregojmë të shkurën tonë. Se kjo në për gjysa kanë logaritmë bo dhaja e grumbullimit me zorra, me qikpje, pa i stallë dhe në batë. Po një shumë, aja grumbullu, që ja grumbullu, e Po, e kanë në ku boti. Mrekulli. Me Mikelin sot nga rrazat e Bushatit, ku kanë qenë 10 stallat mbalopsh, rreth 1000 lopë që furnizonin Shkodrën me qumshë. Të falenderoj Mikel shumë. Edhe për të jetë. Tani materialin e tretë kalojmë nga Shkodra në Mat dhe jemi në Burrel. E kam thënë shpesh herë, duke folë për ekspozitat, për sallat e ekspozitave të pikturave dhe ekspozitat tjera, janë shumë të rëndësishme në një qytet, sepse i japin ndjesinë më elitare të një qyteti. Kështu që unë jam dalë në Burrel tek Pallati i Kulturës i Burrelit, jam dalë në një ekspozit para 2 vitesh, një ekspozit nga Agim Dervishi, që është piktor i madh, një piktor i talentuar, dhe ajo që më ka bërë shumë përshtypje, ai përmes pikturave ka bërë një retro trashëgimore në fshatrat e zonës së Luginës së Matit. Sepse faktikisht është piktor shumë i mirë i peizazhit, por mbi gjitha ka i kontribut tjetër. Se nëse fshatrat janë braktisur, ka në një fshat që ka pikturu që është braktisë ka shumë pak frymë aty, ama piktura ati është si një ftesë për t'i ribanuar kullat, për të risjell turizmin trashëgimor në këto zona. Kështu që efekti dyfisht i një ekspozite të tillë është shumë i domosdoshëm kudo. Absolutisht për artistët të cilët e duan velinjën e tyre edhe në këtë mënyrë. Ndiqje nga Pallati i Kulturës i Matit ekspozitën e piktorit Agim Dervishi. Sot jam në Burrel, qytetin e bukur Burrelit. Veni që më pëlqen shumë këtu është Julishe. Julishe që është me emrin e nanës mbretëresh Gjeraldin. Julishe shumë e bukur, po shoh që është kompozuar dhe më bukur, gjithçka domethënë ka një lloj mobilimi urban, po e quaj kështu, perfekt fare. Edhe thunë se kretë Burreli këtu vinë kalamaj, pensionista poshtë fare, etj. Është gjë shumë e bukur. Por, nga që këtu është Pallati i Kulturës, dhe kam mikun tim Sokolin, drejtues i hershëm ndaj si puna ime, siç kam nejtë për vite, është një ekspozit e Agim Dervishit.
dhe du që t'ju përcjell këtë ekspozit piktorit Matian, por që ka një emër të madh kombëtar. Ne shkëmbë ndjekim ekspozitin çfarë ka sjell sot këtu, dhe gjithmonë një ekspozit sjell gjë të re qytetit. Pallati i Kulturës ka emrin Shevqet Dodës. Okej, tani këtu jam fut tek holli i Pallatit të Kulturës edhe kam Sokolin, drejtorin e PIK Sokol. Sa vite bën drejtor ti? Që ke më shumë, unë kam kujtu se kam qenë më shumë vëlla, se mu mban kështu thanë, ky nuk di mu shkull prej atij veni. Okej. Po, shumë bukur. Me Artanin është kulturolog i njohur, miku im, edhe ky është piktori që do flasim për këtë. Për Agimin, të falenderoj shumë Agim, edhe është nësi që unë sot vjen e vizitoj këtë vend, edhe ekspozita. Kjo është ekspozita, ja, Agim Dervishi, ekspozit personale, okej. Po, Habdjen Kodrefe, okej. Tani, Sokol, unë du të them një gjatë. Pallati si rekonstruksion kur ka mbaru? Në 14 shkurt këtij viti, unë mbyll pas 6 muajsh. Faktën bëm gjë më të mirë që shpëtu gotina se ka pasur gjatë probleme me lagështirën dhe me aspirimin, me këtë gjëra të tjera. Edhe gotina tani u shtu jeta jetësia e saj. Vetëm gjë është që fati mirë që bashkë me këtë investimi që e bëri Bashkimi Evropian me aplikimet tona, risohen edhe galerinë e arteve pas 30 vjet. Realisht këtu ndaj edhe kur pash atje Galeria e Arteve. Edhe kjo është gjë perfekte. Sepse ka shumë dhe tani është ndjenjë që kjo ka qenë si sallë ekspoziti para viteve 90, pastaj në këto ndryshime të prish, s'pat pastaj as galeri, s'pat as ambiente ku mund të lidhshin me shoqë dashamirë pjesë që merren me pikturë. Po bëmi sforca shumë të madhe në disa projekte, siç janë të hanin piktorë, kolonia piktore, me shumë piktorë, dhe detyruam që pastaj të vinim dakord që të hapim fillimisht galerinë të muzeut, pastaj në rekonstruksionin e pallatit arritëm të altim aty ku ka qenë. Agim, ti ke lind mat tu, je Matian, je formuar këtu, edhe pastaj ke vazhduar shkollën e tjerë me radhë. 24 karash, okej. Gjithmonë, domethënë vën linjat të thret, sidomos piktorin e thret. E frymëzon dhe e thret për t'u rikthyer, sa do të ti rrin Tiranë tani, rrin Tiranë. Pra gjithmonë e kërkon atë rikthimin, domethënë është vetë natyra e një artisti. Pasi frymëzimi më të madh ta e vetlindja. Dhe ne piktorët e matit jemi fatluar se lugina e matit është një luginë e mrekullueshme, plot kolor, plot dritë. Dhe ne na tërheq gjithçka, pasi dhe nostalgjia e bukur ti që ne gjithmonë me moshën ne do të rikthehemi dhe të bëjmë pa mundur ndonjëherë për të rikthyer, për të dhënë të vlerat tona. Po, e qartë. Tani, emri Tahir Tahirej. Ma thuj pak. Emri Tahir Tahirej është Agim Dervishi që shko përballë tani, pasi unë jam jo vetëm nxënës i tij, por jam ai që jam sot. Për mua i ka qenë një etalon. Është themeluesi i artit vizit Matian, ka dhënë një kontribut të çmuar për brezat, që s'ka dhënë askush si ai. Dhe unë për të fatluar. Dhe sot unë hapa dhe një ekspozit personale me kontributin e bashkisë në kuadrin e festës të Vigo Riku. Dhe këtu do e thotë ke një, për mua një vlerë profesor ka Sokoli, si drejtori i institucionit, që ka dhënë të pamundur bashkë me Tanin, me Tarputin, që bën të mundur, jo vetëm të binë ekspozitën time këtu në matë, por dhe të ktheheni menaxhues të kësaj ekspozite. Dini në vendosin e punimeve, ku jam mirënjohës për vetë. Dhe do kujtoj të mundësi piktorit, se dhe piktorët nuk kanë mundësi, se mundësit janë të pakta për qarkulluar, që për qarkulluar, unë i përshëndes dhe i uroj për këto aktivitete që bëjmë, dhe në perspektivë do të se ne kemi bërë disa koloni në matë, mos gabohem me 4 vjet tani që dhe bëjmë pokoli, dhe bëjmë në tetor, do i një vlerë shtuar për matin. Pasi gjinia që kemi në gjërë pejzazhi, që i përket rrugës impresioniste, është një racë në zhduki, dhe to, pse piktorët po fillojnë një pjesë e rinis, ke abstraksioni, ke pikturë moderne, po një pikturë post-foli, ngellet e hershme. E qartë. Kurse ne jemi një rrugë tjetër impresioniste, ke parasysh që e hedhë diçka, ndjet mirë tjetri, ke parasysh, relaksohet me atë që shikon, pse jo e çon tek vendi. E qartë.
Po mbi gjitha, duhet falënderoj dhe autoritetin vendor këtu, dhe gjitha ata, doktorin Përdur Sokol, kushdo të vinë që po fjalë mirë, që të ketë galeri arte këtu dhe të ketë emër personifikuar, siç është ky rasti këtu. Unë kam drejtuar 15 vite, gati 16 kam drejtuar kulturën e ditë dhe mbaj mend që të paktën kam bërë disa relacione, kërkesa edhe me Komisionin Vendor të Këshillit për emërtimet edhe për nderimin, dhe menduam që sallat të kenë emra kontributorësh, intelektual të spikatur, studiues, orientues e mëna. Dhe për salla e galerisare menduam që të ketë Lindlos. Salla Lindlos, galeri arte Lindlos. Në fakt nuk është, se nuk e miratuar, se është pak vështirë me bind legislativin në provincë. Është pak vështirë. Por besoj dhe agimin e të adojnë në këtë një galeri artësh, unë mendoj gjithmonë që është një gjë elitare në qytet. Është shumë e domosdoshme. Një galeri arte i gjeneral kulturë, për i qytet dhe personalitetet që kanë qenë themelues të artit viziv, simbolet si bjërbi, do kjeni që të përmandës që të kritikohen. Ta herë keni një emër i bot përmandin që kanë zirë breza të torsh, ka dhënë shpirtin e tij. Pse mos tjetë emri dhe ne, bashkia e qytetit të Borrelli, bashkëpunimi me artistët, i vendosëm emrin e Tahiraj. Kjo po pëlqen shumë. Për mua ai ka qenë një talon, për Madin, ka qenë një udhërfys për neve, edhe siç e thash më çfarë, unë jam një nxënës i tij dhe unë jam krenar që pas profesor të tillë, pasi ka lënë gjurmë ke unë, që unë bie konkursë në art të punoj sa më shumë dhe sillim që të puna vlerët të Tahiraj të shkë përpara, jo pas. Shumë bukur. Okej, falenderoj për këtë fjalë, tani do futemi të na bësh një sqarim për ta bashkuar pikturën. Tani, me sa shoh unë se ka një syze është me pejzazh, ose me pejzazh. I përket lëvizjes madhe, totalisht. Lëvizjes madhe, vetëm lëvizje madhe. Interesant. Unë lëvizje madhe dhe do shumë, është një lëvizje kulturore. Plus e interesia ime që fëmijë edhe deri tani që pavarësisht se ndaluar nuk vazhdoj ta tek për pas, pasi është një lëvizje shumë piktoreske, që përshkruaj unë shikim disciplinë për koloni, por piktorët që jenë për koloni për të tjera, po kanë ardhur në mund të kanë shtanë. Vetëm thanë, kolorët që kanë kodër dhe madhë, luginë e madhë, lumi i madhë, mali dresi është një kësull e varë Ramadanër, është një vlerë e jashtëzakonshme. Edhe pikërisht më referohet. Përkatësisht të saj, dhe ndërtohet këtë ekspozim i rreth 25 polibërsh, që identifikohet tërësisht në ekspozim, duke filluar që nga kërë romanës së shkërosi, e deri në Madesh, është në Shkopet, në zonë Shkopet, zona piktorike. Absolutisht, një zonë e bukur turistike që ata futën pak të fillojnë me tash unë vendosë të etalon malin e Derës. po, Malin e Derës me një se si dhe thotë bëjnë një gjërbeci që i rrisi sulmi vetë. gjërbeci madh. Si jemi në kësaj. Bravo. Ko është një pranverë, në i fushë që të fushë të soli, por në sotë, pas parasysh, malin e Derës. E këtë shtjaki që në është Absolutisht. e të bashkuca në gjyra që i shokë, gjyra të theksurë, nuk e di, nuk du të atë të po, nuk pak shumë si kur ju komunikoni pak në dërësi me pashkërvarë. Absolutisht. Pashtu është nga pashtu është të shumë i mirë, e parasysh në lëndë e vetë është ka themelë shqiport në artë shqiptarë, do të parëmë ke parasysh. Edhe unë i kësaj, edhe i këtë pejzazhi në vetë nga natyra, ose pendi, nuk është fotografi, nuk është fotografi, është një emocion për se natyra. Dhe këtë emocion, problemi është që ta të shfakish në ndësinë e shpirtit. Dhe kjo është të gjithë. Këtu jemi një vjesh në Shkopet. Po. Këtu është një të përsyshme. Edhe kjo pjesë, këtu është qyteza e Shkopetit, unë për e kërësuar kjo pjesë e një vjesh në artës. Unë s'kam pa, unë vjesh në artës. Bim tu, Një pejzazh të bukur. pejzazh dimri, po është në bas. në bas. Edhe është bora e nëse pojtë me të shëndetë se gjërëti
Si është gjeni shumë përkitur. Këto shumë i kuqë që jemi ne. Kjo është këtë fusha e syqë. Sa e bukur është. Shumë e bukur. Dhe pas e ka shumë një moment dhe e mjeli. Sepse ka një gjata, e polisit e kuti shqecër. Për rrugë pranderore. Këtu është ka tjene e Heronës, plani e Heronës ka tjene e sot. Ok, shqetëllë, ja të pashpërkavit. Lesh të vjetër nuk ka, sepse nuk ka me kërë memoriali ato. Një po lesha e vjetër, kanë gjithë piktura. Edhe në sheni, jam shumë qënë e vjetër. Po ka këtë ka piktura në fërmira, në koleksion. Absolutisht. Histori. Është histori. Jetë gjurë. Krijon identitet. Bashkëtorës. Pra dhe herë, shpitu. Se e kam problem në një kronikë problemore që kam mos sot për të trajnë dhe famshën. Edhe tani që jam dhe kjo, e korulla, ja, mua është e piktura e mirë, e korulla, pra, ajo në vetët, sistemet e një prishë gjanë, po, dikur vetët. Viktor. Kjo është me modi. E marrë ka të përshrim nga në legjës. Juna anë shkopet në kjeti, ke prasysh po nga kodra që është adetat. E pasën të ashtë ka... Kjo rrugë e shkopet në ti. Kjo rrugë e shkopet në ti. Dhe këtë të nërshkimu se kam prosi. E prani, kjo është të kapë të këtu është një teksimi i shutresë. Dhe po të shutrije. Është një teksimi saj, se shutresë është më të Po kemë më të po. Janë kamionë në të tërheshën e në. Dhe to shkëmbejt, shu, ujë, shu si gullon. Absolutisht. Të shkot, kemë njësi që të shkësh. Të të krotë të deshën. Ka një simfoni e pisarë së. Absolutisht. Shumë bukur. Vim të është që janë më të vjenë. Këtu është Lugina Gjosit. E është që janë të vjenë asirë të të më në rëshitë. Lugina Gjosit. Ndaj të thashtë që parë, Lugina Gjosit është një Luginë shumë të reske. Dhe për nga të fushat, plot të lorë, plot të drinë, një fjallë që edhe Viktori, pra këtë një që t'i japë një mesajë të kulturizmë. T'i japë një mesajë. Shumë e bukur. Shumë e bukur. Njërë se si këtë. Dishka nuk jam pa fjallë. Mesajë. Një pratë të borë. Mesajë të ka shumë se shiko. Ne jetë për shumë të në duke s'ku pëllot jeta akoma për mes zorës të këtore. Në gjithë të lukinë të nga marrë. Edhe të lukinë se ka disa dhe pak në rritur, ka në dush shpitët e kanë kriju e bazin e vjetër e të i sot. Gjallërë, janë gjithë të. Viktor. Këtu është shatë të duajqinë. Duajqinë, po. Shatë të duajqinë këtu. Qenë një qërë? E kom ka të lukinë në nësë të miljarë. Këtu po të vishë e pavarësisht që unë e nuk e kom tekson se e do shërëzajin. Këtu për të kodra dhe së të shtjeli. Vazhdo këte. Edhe unë e këtjene duke gjinë. Në shkollën, në shpitës që në kapëzike, por një mundësi në orë të mere. Po, e qa. Bim tu? Tu është të gjeni usës. Tu është të gjeni usës? Po. Dhe së të shtu që tu është këthesa që shku për usë. Për usë, po. Nga që njësë nga usë. Por në bëndë për shkrytje, shumë të ti nuk është të këta një këtësi ujë të teksorë, ose këta një të tjere të në të shkrytje, pëse ka rata? E të pejzashë është poezë. Poezë. Diku, penelera në mërdas. Diku në anë të ide. Që të thonë të fusin përënësi dhe pas 30 sekundash të këtë memorin të përjeni. Ate kjo që të do është atë e për të njësë. Shumë. Pra, më ndasmojnë po them tipologi edhe të ndërtimeve dhe interesant. To të ndasmojnë kur ju në jetë duke të ndasmojnë të tipologi të ndërtimeve të Bravo. Bile të toja, jo dhe të për të kësaj, po me tha një likurim, me tha, po së shkje një. Si që ta mentaliteti jo, të gjithë këtë ekskluziv, po 5 shpiti, Dëpse, të me përshira fjallë të në i? Nga Badra e Vogën. Nga Badra? Nga Badra e zë pashtosu. Apo e të nga nejsi? Bravo. Nga fshari Badra e Vogën. Por, për sërgjim për të një pak në Badra, jemi 8 artistë në nërë radhë, vizitë. 8. Nga të fshari.
Absolutisht. Edhe nështë këtë artist nga fshatë në Badrëvë. Edhe një të këtë, do të thotë, piktori nuk është vila e tjetër për të shka. Se vila është e kohës. Piktori do të shkoj më shumë sekretit të kaluarës për talent të rashkimi për preza, pse se përpër në shkomi në vete. Kjo është gjukimi personal. Dhe ma dhe të mështimi është që këtë mesaj e natyrë këtu do vire këtu të shi në bine kanonjet do mund të vine tjera do shtrejtë po ke qëndronë dhe ke qëndronë dhe jetë vjetë tjetër artistike këtu imi në fshatin Madesh në fshatin Madesh Këtë që ka hecë, shënë edhe e mësë që në TikTok. Në një i barë, që shkonë në një herë, a ju i qartë, më të tjelësine dhe mare, që shka tjetë dhe këmë në gjithmonë me nëmë që të të s'ki pikturë. Mirë po, këtë mund të se më ka dorë gjatë të të Sa të të Pikës pra, ku jam munduar që ta janë emocionin në natyrës dhe në natyrë mund për ta përcjellë të tabloh. Dhe kjo është vlerë e kulturës, vlerë e artit, për fjallë. Nësë në emocionin, si ka emocionin, pastaj këtë pjesë tjera nga pas, jam pjesë të socializiratës, sistemin e procesus. Por mua, unë atyri emocionin. Kjo është vërtetë në gjitha kramë që është. Edhe të imi në dhe moti, to është esenishtë tu, e mua nga kodrë të darë të dhe bravo. Mirë, Agim, vazhdojmë këtë pjesën tjetër. Tu jemi qytetin Filosit, po në qytetin Filosit. Më ka e një të shkrim nga Ameriku, shqitesës, po dhe nga të shkrim. Po, tani atë që në të të musë, ku ju piktorë. Piktoroni për shëmë qytetet, nuk se bëjmë ma burë, apo është kështu të ti... Në falë, piktor pejzazhistit më të dhe të famshë, pas të vadin, që a i ka e në vetë pejzazhë shqiptarë, a i ka thënë që ka shumë interesant shkërdu. Unë i piktur e bjeshë, por të bëjë dhe bëtë në konversacion. Është fenomenal, është fenomenal, i bëjë e kërë referenës të vetë, pas i pejzazhë në komunitor, dhe një në vetë, dhe transmetor, atë emocionit transmetor dhe transmetor shumë të fëgjishë. Okej, një Këtu është fusha e komësis. Fusha e komësis. Po, kiruzia, po, në rrasë është të Një munduar me kesu këmurë e kam të provë për grafik, e njërë grafikë si këtor, dhe këmurë të pak grafikisht të rënë, për të dhëtë peshë zinës. Të dhëtë peshë këtu, se e ka njërë të penetratë e peshë. Interesant. E pa në grafikë, e më në këmë në vjetë grafikë? Jo, në të grafikës, si specialitet, por për i pëllet janë këto, të pezajit, shumë e burë. dhe e komparë këtë rështrim, në sensin artistik, për të dhënë të për fëqini, për të zëmë të më peshë, është një të si pejzajt të rështrim për të pranverë, një pranverë të fluide, e qije, si me thamë, e pa bukt, si së mutit të pejzajt në borë, po jo të ku përdohë të rëprovë. Okej, këtë pejzajt shalë, e shumë e përpojnë, vjetër, kjo është të tiki e parë. Kjo është ku në fshatin Frankfurt, ku e barë qare, një ku 100 qare, mbi 100 qare, banorët e kësaj kuve jetojnë të shërjet për rreth, dhe fati im që e kujë që të rrinë matë, fati në ishë një kundra dritë dhe vëzes, në ishte përëndim, e disa mund që arruë, që pura kavaleti, edhe pitoro, edhe unë si agim, për e ty punën për nësë eksplosive, Sa e marë, kjo është banë koloniale. Gjithë të komunës, Gjithë të koloniale, shumë. Bi që është të të po. Tjetë komunës, këtu është Burijat, Burijat është. po Lurcan, të matit, edhe këtë veshka kjo ka të duhet si portret së rëbjo. Po prapë në banë shumë shumë. Është rraqë, po të shkështi si gazetar, edhe si specialist i kulturës, do të thoshti si është e mundur që natyra ka ndërtuar e ka skalitur ka i bukur këtë shkanë. A shumë që dishtë. Unë, nga nësi më rriti të mendosë të përtje se
është një situacion të të bëllës të kalorës, ti plantari, në varam kërëtive, për t'i dhona të një historie. Shini që para kimi, apre pak, të thonë. Shini ja. Ora. Ja, ky është piktori që jeton në linjën e telefonit. Vim këtu. Këtu tash për fakt të mirë do fshati. Fshati jon? Po. Po ky duket që fshat piktor po. Fshat 8 piktor. Te ky fshati këtu. Te ky fshati këtu vendet 8 piktor. 8 piktor, bravo. 8 piktor. E i ke kushtuar gjithë dhe menjen e shoh. Kjo është më në lama, impresion si shtash. Po impresion. Ne jemi profesionistë. Edhe këto, po do të thotë kjo është një fshat i praktikisë. Ma fatë të keqë. Si shdo shatë? Dhe nuk pa familje? Kjo kodra tu, është kodra dome dhe qurë. Kodra dome. Aty mund të tjenë bitrit e mes familje. Nuk eksiston asë familje. Zero. Zbresin të mosh poshtë, mund të eksistojnë të mes familje. Ako? Edhe ke fush. O mre këllumit, ja ku është mure, do për të zbret mure matë tu, edhe vjetë mure për me shkopi. Ke parasysh, është gjithë të fusha, ke parasysh që i kanë në dhëmi të rajnë të jezën të punë të tyre, por fati më është këtyre e herë edhe ta kërë. Do më piktura në këtë rast është se një ftesë por të mos i harro fshatë dhe vendinja. Absolutisht. Për të rikthyer jo më drejtimin tradicional të hershëm se ale një gretë në një vetë. Po më bëj kurtar të moshtjet Sa. Për të jetuar në Gorbere, për të jetuar pushime. Do viku është shpejt. Po, do viku. Do viku është shpejt. Dhe pejsazh po ta kesh ti, imagjino ta kesh një shtet tjetër. Shteti që janë tonë shtetina, imagjino është shpejt fare. Absolutisht. Do ne kemi këtu fare. Por bile do jetë të ke jashtë kësaj, por lidhën me ke, ishim një grup piktorësh, që gjashtë jetë në Zvicër, ishim në verë, dhe vajtë ku mund dhe lidhën. Me kushtë në mos i Zvicër është një shtetë të baruar, është shtetë, po kërë të fjallës, s'ka që punë të mëndë, të rësush. Dhe du të këmishë mëndë, sa ka baruar a shtetë konsoliduar. Po dojë të nga Shqipëria, Zvicër në flasë, ka e shenë, por se tu ka shtë në këlloj. Vazhdojmë me planë tu. Kjo është kodra e qytetit të Bukurisë. Po, tek ka parasysh se po është. Bravo. Po shumë bukur. Nga gjumës zbatë. Dhe vazhdojmë tu prapë se ti ke qenë dimin edhe mjesën. Absolutisht. Edhe këtu për shembull jashtë një mjesë e fortë. Jo, mirë, kjo është rruga e Arbërit. Është rruga e Arbërit, Nga qefë në Bukurisë në zbërë poshtë, pjesë të madhe. Por fatë kisha akoma s'kam kaluar atje. Ati përplotë të njëri të një përgjëri. Ndërsa bypassi është në vështirë. Edhe pikërisht është një zonë që këtu e tunnelit, po kjo rruga që të qohë për klasë, poshtë. Por marë në ndorë. Ishte borë. Atje vinë tu? Tu jenë qytetin e Ulzës. Ja. Ulzën, unë e kam bërë në shumë piktura, në shumë fotografi. Kjo ti e ke bërë Nga kodra ti. Edhe që është një perë. Shfarë, nuk e di, se do më ti ke fokusu Ulzën shumë, dhe nuk është se e ke mëjtë me një qenë. E ke rëpu, po jo në të Unë janë në djetë në farë. Dikush nuk thotë, bëjë veç Ulzën. Jo, do t'jam që të tjera, se Ulzës janë në kërë të qeni. Por marë në qytetin, në pjesë të qeni, por simbolika, qenë dhe është Ulzën të pjesë syri njerë. Pas të syri për shkollë ke martari, shkollë ke tjetër, por kjo është shumë. Prapi një pintur të dime, mesazh dhe dime, në pasë e shumë qenë. Mesazh në shtatë. Shumë i bërë. Këtu ku jemi? Këtu është kemi sërbushit, ka lejnë se në si të të burë. Po. Këtu është politizaj, kemi. Po, kemi si, sajtë burë dhe më të shtorë. Po, e ku trejtë e du në ca njerëzë. Po, e futa, normal, të nërë, është vjetë dhe këmë se djelë se në të vetë. Shumë. Oke. Këtu është pranderë në shatë. Shumë majtë në freskinë e pranderës, e përësysh. Këtu është një fshatë që të shko për dimër, kraun e djatë, shumë batra të Shumë batra është shumë e shuar për kulla. Bravo.
Për kullat dhe aty ka bërë një punë të shkëlqyer dhe Mariana Gari. Ma nisi Mariana Gari. Mariana, ja ti ditë Mariana shkirë, Agimi na ka sjell pikturë shumë të bate, se mbajtën te libri juaj Shqipëria Veriore, një përshkrim fantastik. Ka cituar. Po, jo cituar, po I ka bërë një përshkrim fantastik. Mariana ja çka shkruar ti, aty është një është një përgjigje shumë e bate. Me Shërbati sa herë kalon, ti duke hes para, gjithmonë këmbë duke sikur bëjnë rrapë. Dhe është kjo historia e këmbëve tona shërbose shumë bate ka e Okej, shumë bukur. Atëherë, ju më isha shumë I kënaqur që e vizitova të ekspozitë, të lumë shkëturë, edhe mendja, edhe puna fine që ke bërë. Dhe është një mrekulli, ju vazhdojnë të jeni Tiranë, edhe vazhdojnë me punë atje si projekti, me ekonomi e vidore, edhe bashkë me shpërgjishtë që e bashkë me shpërgjishtë, në kjetë ekonomi në Greqës, bika 3 herë, e përësë që janë pjesë e vidore, mu dha mundësia të marrë për tapë e tekstit ke diktatarë të mi, është 3 rasis, për e para pas në tërës, pas mundësi të pak të në mësë, bashkë të zinë, por e dhe diktatarë të mi, kjo të thëtë të tyre kjo janë, u asola, është bine matë të një diskush. është mirë të toja për banorët e matë që janë në 3 sidomos, 3 të kënjeri. është me si që dita një të ekspozitë se mbushën, për pak minuta që mund të ishë si që ishë mbushësh, dhe po je më krenarë për prementarën, sepse piktorët, sa që mund të fusin një shpërit e tyre, dhe të ngasmojnë dy brenda super shkencistane artistike, nuk mund të jetë rastike. Kështë e një të federë shumë zemë. Mund të federë dhe dyna, kam në tani, dhe dyna dhe të bisedojnë për nuk e shumë shkimi që një herë për shumë shumë. Sepse tu I gafë në fjallë, procedura I mire, ma të përdi. Bravo. Kjo këna të shumë e të shka. I vetë pësit të kësë kulturës, për adresia artist, bravo kjo futush në eksplorim, për sportuj portret të tosh, muzikalës, që të që I gjerë shkuar, edhe për të personë. Shumë e mdje, të shurë. Është nësë të kryu dhe pasë nësë për të parë, dhe të shakë. Ani, nga mati ngjitemi në Puk dhe jemi rrugës për Qafben. Qafben është pjesa që ndanë mirë ditën me rajonin e Pukës. Jam dalë në një vend ku në fakt isha nisë për ndërtuar një mision tjetër afër Fusharësit, pra një mision në Kuven, dhe ndalem tek një krua, ku gjejmë 2 njerëz duke punuar aty tek Kroj. Është një krua në Qafben që u shërben shumë qytetarë dhe edhe para 90-s sidomos, po edhe tani ndalin shumë makina ndalin aty. Për të mbushur ujë, për të freskuar, është një burim I shkëlqyer ujë, por vuna re që këta po punonin aty për të bërë një gjë shumë bukur dhe si simbol shumë interesant ishte edhe kryqi, cilin e punonte Nduja Gjoni. Nduja dhe gjithë shpenzimit I ka bërë Nduja vetë. Nduja është murator që punon në Tiranë, por vjen e punon dhe në zonën e Kabashit e në zonën e tjetër të Pukës. Është një bisedë e shkurtër, janë 4 minuta, shumë interesant sepse një farë mënyre tregon kujdesin për krojet e udhë dhe gjata edhe nga njerëz të veçantë që nuk kanë në një rol administrativ, nuk janë as bashki, as institucione tjera, por janë njerëz vullnet mirë që preferojnë të shpenzojnë dhe nga xhepi për të bërë diçka komunitare. Ishte këtë bisedë shumë të bukur. Në kthesat e Shpalit, ku shkojmë për Gjegjën, edhe siç kam folur për Krojnat, para pak ditësh isha në zonën e Burrelit, edhe më pëlqejnë shumë ato Krojnat që janë, dhe këtu ka pas rruga e vjetër që çonte për Kuks, ka pas plot Krojnat. Dhe shoh që është duke punu ke Kroj këtu që sa herë kaloj më pëlqen ky Kroj. Po kush është duke e bë? Ja është ky miku këtu. Si kemi di? Mu Gjorgji. Ja, atë pëlqen që atë bëj Kroj. Atë pëlqen që atë po bëhet Kroj. Bravo, I lumshit dur thotë. Shit, nuë, ku ke shtëpi? Unë kam bicet e Kabashit, por rrin Tiranë me shtëpi, Kamës. Çfarë punë bën? Unë jam ndërtues. Ndërtues? Po. Dhe kja Nga Tirana edhe të bëj Kërnin. Pra nga bicet e Kabashit Puks atje. Ke 7 Bajrak. Po. Dhe kja me bëu këtu. Shiko, çfarë ka bëu për shkak? Se ti s'ke, po të jetë puna për interesat I ke në Tiranë. Në fund drejtën unë isha të punoj këtu në Puk. Po. Te në Jaku.
Po. E ky është shefi i zonës policisë. Edhe tu kalon për ditë, ashtu për me la faqe s'kishte ujë. Ta rajtë se ta ndërë vetë këto. Bravo. Me iniciativën tënde. Ma ke për japon emrin Nujaku aty? Ja, nu jogo as nu gjuni atë. As do gjori. Ja, vesh do baj këtë kryshin. Për shemb. Si sa bukur, ja se ka bosh. Si, hajde, për ma kit mok te pak. Si sa bukur. Do baj, ta çojmë bam. Po kryshin si do të. Se bosh edhe pjesë sipër për ne. Po, do baj këtë. Si sa bukur, ja. Jam thoni tani, ja. Ai John dil tek shive John. Ti ka pamja këtej. Këtë ta ndaj të kroni atje. Do ta vesh ke krojnë. Po, për shemb. Okej, sa mërgulli. Sinqerisht bravo të qoftë, të lumshin durët. Ju më qosh faleminderit. Edhe bashkit, kudo që janë, në Shqipëri tepërme, sepse ne kemi pas krojnë historikisht, gjithandej rrugëve, du të bënin shembull e lojt, që ka ardhur nga Tirana me bo këtu. Provoj pak ujë ta shihni sa ujë mirë është. Lu, shumë faleminderit. Faleminderit të ju. Mbris ujë aty, pastaj do bëni grafikë. Me çfarë kujdesi që ndoj po e banë. Dhe ashtu i ftohtë, ashtu i që rrinë shkëlqyrë fare. Bravo të qoftë. Ka ujë pak. Pra tu, ka ujë pak, po ujë të mirë. Bravo, pa do me vu aty. Ku do e vetë, e si për fare? Qa banë aty? Kur robi e ka me shpirt, e ka me njetë, e ka me zemër, ja. Urdhro, ja. Ja, shqipë, që do të kjo është një mërgulli. Ashtë vërtet një mërgulli, o do të lumë si kruë, edhe njeriu kur vjetë, dhe me thënë, ashtë një kru hynor, dhe ka të dur të ki punëtorit jashtë nga përtu. Tani më rria tjevë ku të bëjtë nga tjevë. Bravo. A shire. E nga një bofë të bravo. Faleminderit shumë. Ja ka më boja shumë për tjevë. Ta këtë hajtë në partë, të e të bërë. Vesh në partë të këtë një mirë. Faleminderit shumë.